Jesh ma vravi qunin në ndonë me pistoleta. Dy makina kanë. Asë njerit nuk më zvot. Asë njerit hiq. Kam patë të merë nga fëmitë sot. Ja vunë 5 vjeqë kalamanit, ja vunë pistoletën në kokë. Që s'kjo punë? Jemi bo në kohë të badhi ta. Ore vot është me dishirë. Ku të do njerit të hudhin? Që s'kjo punë? Me dhumë të amalë shvotën. Jo, vla, jo, me dhumë. Po të amalësh me ndërgjegje, me shpirë të amalësh. Dhe ndryqazimit edhe një tjetër. Shpia të vdetit ishte vdekur, me gjithë që në vetë mos largoheshin, ato ishin të vdekur. Fute mrena, tre copë me kadashta. Me kadashta. Fute mrena, kontrolove shpinë. Roba të kontrolove. Hynë e mende këtu dhe hikëm pasajanit. Jeni shtupit, i gëzoj qazimi shtupit. Le ti gëzoj qazimi. Jo, ja, po me më kujt. Alo.